Duke ne du, afër të shtëpi oficerave dhe kërkonin. Ua, se futë prap, se futë prap, burg, burg, burg. Një ma shtruse. Po që ati klasër ati ka folur hoxha, mere me te unë. Pare një, unë e... Unë gjesin e dua shumë. A i s'para shikohet shenjajri. E dua shumë gjesin. E unë shenjajri, ti shenjajri. Na, s'para shikohet ma shenjajri. Asë mi s'para shikohet nga shenjatari. A shëf sa i mistu shumë së horoskopi. Së mesoj që ti mu? Ja ku ke shenja të ajerit në shpi, Klea shenja ajerit. Unë besoj. Spa shikoj shenja të ajerit. Mere, vesh, shoto, vesh, shoto, vesh, shoto, vesh, shoto. Shko si beri. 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 E, dalë se më nga vretë mund. Shko si beri. Dalë se më nga vretë mund. Do të atënojmë. Do të atënojmë. Ska me mua, ska me mua. Qa? Ska me mua. Jo, se puta, u shikoj. Jo e zemë, unë mund t'hyta shi në debat fatmirit në Qapjas, bojmë copën për Qapjan, Qapjan nesër e zemë, për shumë, mund për shafat në fatmirit. Qa m'geli mu që u bojna copës për Qapjan? I ka vla Lenit bëjnë debat vetë? Pshu. Në bua të abrasë! Se bëra me mjëllë për fësiu. Qapja për shëfot, vetëm kërë të një me drejtë. Jo, jo, për të një me drejtë, mos të kam për balë. Vetë të t'jallaj. Po unë për shëfot, vetëm kërë të drejtë, ku s'ka drejtë e vlamë nuk për shëfot. Unë je folja u do gjësë, flasë më bëmë që dojmë. Ka të rejtë u bjerë në u. Jo, dhe, gjuat. Shje me ftyrën? Jo, jo, se do lajë me. Jo, jo, do laosh, po do laosh. Po ku ka ujë t'i t'i? Me qaj ki pashët e t'i? Do t'i mira ngrotin. He? Ka marrë u, ashtë të mjëllë nga veshë. Mira, meru me këtë t'i qëmë ke matët. Po dhe po mjëllë, po se dhe i dja u bulizovane për mjëllë, për hargjë. Ti e te kesh përdo bërë. Po, që përshë që zëgjohë, qaj ke matët, meru me këtë. Bolë se i dalë vetë vetës. Ta mba me këtë. Me këtë. Me këtë, sa mba. Janë desë më torë atë ajo që zdi të fiki përstojnë. Kë me kretë? Me kretë. Kush? Po kë me kretë? Me kretë me me juve. Po kë me me ku t'jo drejtove? Ti. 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 Po e rritëtura jo të. Ha? Regulat me profonë. Ju thonë jo po se janë fejtë. Për qatë ju drejtove janë samë? Që qa do të thot që e fëmër ti e do... Tu prit kur t'plasi sa ka njëra 2 meter e vitirin t'plasi. Aja u bo, që sa u këta një... Sha da vini sa t'i sa më shumë. Smerët vetë sa bëm para. Sa më shumë vini më... Kur e ku si e pas taj, kur e ku... Imi shumë. Jo, mi tha baba, ku do t'me fut alkohol në lënja 2 e një... Araje, po tham. Si araje? Që të bëhen ta... Shë ku me të vesh në zjeri e alkohol i të njërës, tu ako do t'al dhe meru. Këtu, këtu po vetëm me pja shash, lale, e di unë që nuk zhjet njëri. Nuk zhjet njëri, vare. Fusi baba, da stisht të letishim në malë, dhe. Pa, shash i vërë. Kam një gjallë të jeshe. Kam një gjallë të jeshe, pa është. Sa, 6-7 djeshe. Shash? 6-7 djeshe. Zhjo, pa, bo, në që. Merë shumë, me stratit merë shumë. Qa ka kjo fat mirë? A bon më ta ma një pje... Po merë nga mërë dhe shpirti, na. Po merë, po shohë. Jo, do të pysë se s'marë palinë. Merë ke valizja këtë. Oke, prandaj sa shpysë që... E, edhe të shi... Unë ashe unë në futa në borsh me ju, ty t'kam një bidon me lëmë. Ka që po të thamë. Ty do merë mnesë, o marë. E, ty t'kam një bidon borshë. O, kërë dhe menë që do merë mnesë. O, kërë dhe menë që do merë mnesë. O, kërë dhe menë që do merë mnesë. You are so small. So small. Maj e men. Smoky, small. Okej, a du da shok. Ike me repini. Dej! You are so small. Hey!